Mira Begjiki, dhe thë, parët merr një votën mos ja qetni. Valla kush të më njëfën për ja qes. Pleqve për ju qetë boll, fëmijëve boll, pasha Zotën, një pleqve na ka bo ka 150 euro. Po thojnë jo pare e tina sa ka, po ai, ata tjerë pse s'kan qitë? Pse si i kënaqun ti me qeverisjen që o tash? Jo, me të jam, po nuk pe dujnë këto. Ta tjerë s'pe lanë as rahat. E valla i shkollunu Albin Kurti. Do me thonë, veç e ka shliru Mitrovicën kur gjo s'ka bo ti. Mitrovica pat mu do. Shka ki me bo? Cili shkon mesazhi yt që ja kishe prinis, mos me lëshu vendin, mi punu tokët. Po e pasha Zotën, unë jo kisha thonën, po s'po gjon perspektivë, se as mos me dal jashtë. Po këto tybe nuk po kanë perspektivë. Tash fëmija pe lyp me dal, as unë është me dal. Po, inshallah, inshallah, përmësuhem se vallaj, pa ta semëll, s'kem shtet. Pse s'kem shtet? Ti... Pse, ti, a, po është ka Po je i kënaqun ti me qeverisjen aktuale? Hiq. Pse? Ta shembull vidh votat e deputetëve. E shkon në burg. Pse si i kënaqun ti me qeverisjen që o tash? Jo, me të jam, po nuk pe dujnë këto. Se valla i shkollunu Albin Kurti. Do me thonë ti për përkrah qeverisjen aktuale? Po. Çfarë mendimi ki për ata persona që po janë kundër kësaj qeverisje? Po ton, po ka që me ndonë vendin e tina ose që po thonë Albin Kurti e ka shtritu rrymen, i ka rrit çmimet. Po e vallahi nuk di çka bën unë për me qeverisë, s'kom çka me bë, i le të bën çka don. Perspektiv ka, mundësi ka me ju nimu pleqve për ju qetë boll, fëmijëve boll, pasha Zotën, gratë krejt ja qitën nget, se ju ka qitë edhe grave pare. Po. Një pleqve na ka bo ka 150 euro, e tash, të na, po thojnë jo pare e tina sa ka, po ai, ata tjerë pse s'kan qitë? S'ki shka i ban, po s'mund është me mësu kërkanin. Jo, ti tash e din ma mirë, veç kjo qeveri, unë po të them që edhe e ka zbut pak. A mendon që qeverisja Albin Kurtit është e duhuna për vendin tonë? Që po punon sa dohet? Për me punu po, po ata tjerë s'pe lanë as rahat. E çfarë mendimi ki për këta që po thojnë veç e ka shliru Mitrovicën kur gjo s'ka bo tjetër? Veç me Mitrovicë po thojnë mirë. Çka ju kishe thonë ti? Po një me Mitrovica se me si shkonë që është me asi Mitrovica pat mu do. Të shemëll port nuk i kanë qitë as për fëmijë, as për pleq. E ky valla të i qitë mirë, po shka ko me bo, shka të në qetë po morëm. Ai Lëmira Begjiki, e thë, parët merr një votën mos ja qetni. Valla kush të më njëfën për ja qes. Po mërgim, a ki ti kam pas? Po i kam tre djemtë e djalit. I ki jashtë vendit? Në Itali. A po. kanë shku tash a janë? Jo, këgjë më të janë. A kanë menu najherë me u kthy këtu? Valla, s'kanë mu kthy kurrë se... Pse? Pse martohen e të marrin dhe gratë me veti, në nëna pet vetën. Po, a i ke thonë najherë kthenu? Se... Ja, ja, s'mund është mi tha kërkuj me, se ai vedi shumë, se tash me në të rej, s'di se shka ki. A ke dosh najherë me shku dhe me i vizitu? Unë shkoj, se unë edhe jam ka edhe në Zvicër. Ke jetu po, atje? Po. Pse e po. kthy këtu? Pse jam dalë në penzion, e ma qujnë Zvicra, ma qujnë pensionin për çdo muaj. Një pensioner i Zvicrës, jam, po. Çfarë mesazhi ja kishe e rinis për mos me lëshu vendin? Rinis kush ka mundësi mu punësu këtu, s'bën me lëshu hiq. Kush s'ka, ai lyp perspektivën e vet, s'ki shka i bën. Shka do me bo kurse nuk gjon punë këtu, po dalin jashtë rinia qef s'kom pas valla pikën. Unë vetëm kum punu atje, e fëmin me veti tash, si u bon nipat dulën, nuk po dojnë me këqyrë këtu në përpërse. Po, ta shemëll gjonë nuk dojnë me këqyrë hiq edhe me pas gjo, po pritojnë të rinia po, me shku. Pse janë kundër? Se tu e pas parasysh që ti nëse e ki firmën tonë, ti mundesh m'ja dalë në Kosovë? Po, dikush i ka, po dikush i nuk i ka gjendjen me bo firmën, se perspektivat e firma. Faleminderit. Faleminderit.